Kajmë shef. Në fëndu është nuk e për në. Ti kë, po thënë që gentlemanë demokrat në me, atë ka blinë e sen për 8 mars? Ja, kur heqë. Ja. Pse? Ska pasat në të kohë atërë. Tyve nuk e kom bashkë në të kohë, se në kohë, po... Sëm ke blirë? Sëm ka blirë. Ne komplet për shumë të orët, heqë, qëfarë? Ne gjithë më ta bona i lullat të gjithë. Kur gjë heqë, qëfarë ti? Heqë kur, a? Një, vëllë. Qështë bërë ashtë do? Pe që janë bërë këta një pak dhe lullat dhe diska mesat e të se... O, ti kur gjë heqë? Se kë Darët për dhujt, a ke pje sonte në esan grubës? Sonte e këm marrë që të në gjijë, e këm shti të zemrë, basë onë e zemrë. Shka ke shti? Një lullë. Vishë një lullëa? Vëllë, e vetë një lullë. A, ne, e pja, e pja. Me shëpjau ka në tjarë lullën. Hajmë derit, e fundit që ke që ma hamë. E fundit, e po. Lullën për e për dhurë në ragu, të vishë një kopo. Dja, dja, dhurë, po. Veloj për dejka, i gjazi një, pa shazodin për dejka. Veloj në vërtet, ma shumë... Ti ma shumë më ndanë. A? Ma shumë më ndakë. Veloj në vërtet, ma shumë më në du se kja muë. Veloj vishë për këka që është me lojë. One nuk paracita, one rriqa se tipi jam që është vetë. Pak si ma imbëll. Po dhe jam konservativ. Ky po, ky nuk është asë konservativ. Jo në jepnja, kërë duhe duhe me shmirë, kurse duhe... Po edhe nuk otë rathor ky. Ky vishë lavë paska. Veloj për dejka. Lullin ja blidi, Allah li se ja blidi. Se ja blidi lullin. Një, veloj... Një, njët. Pishe këta tri zarë për lakmane ka të. Zemra s'plokët kur. Zemra s'plokët kur. Se? E dënë të mirën. Që i grotë në me pasa zesti, po një që di. E grotë nuk e di këtu. Po, ti kështu po më dugët kërë që e i meqëm shumë. Këtu kanë qef më koni të rëllaf pak burit, që ke po me to? One je. A, Allah i grotë kanë qef me pos burit në të rëllaf. One je. One gjithë këm pranu, me kom buri meqëm edhe i shtirë me kom. I shtirë? Po. E, paskeron. Ja, Allah i për shtirë, së paskeron ta. Ka herë këtë thonë. A. Po, ja, është budallë së më posë qepë e po. Kështë më reje në isa një? A, gjëtë i në rujtë. Nuk ka posë shëncë. Heqë? Heqë. I meqën bu? Po, i meqën. Trëlla një, burin, e këngëtora ke posë qepë e posë burin? Ja, në heqë. Pse? Pse, ja. I të famë shumë s'ki qepë me dojnë televizare kështu? Ja, në ja. Po, kjo është? Pse e mure? Po, është po tash që me bënë kësë meti që ashtu ma se supo, me se ditëm që është kepune. Heqë supo, bash heqë, asë fotografi. Heqë, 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 heqë. Asë fotografi, jo. Ju, a? Jëftë. Kapë, shklap, e është, mi, hajtë. Klop, klop. Që ishë mëra ashtu? E, po që? Që e në foka? Po, para 37, 24 gati, që ashtu. Ta në të unë juftë, me kur? Po, shumë, mirë, valoj.